Mirë, do ndalim në këtë moment në aktualitetin politik, gjatëjavës së kaluar u ngrit komisioni i parë hetimor për çështjet e shëndetësisë, ndërsa nesër është parashikuar mbledhja e parë e komisionit hetimor për sa i përket mbledhjes së të dhënave nga sistemi TIMSS, por për këto dhe të tjera, do të mund të diskutoj me kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste, zotin Agron Duka, i cili më pret në një lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Duka, ju përshëndes, faleminderit që mena. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si keni parë këto zhvillime dhe a ka një ftesë për Partinë Agrare Ambientaliste për të qenë pjesë e trueses, pjesë e asaj karrikës numër 3 që zoti Basha e ka refuzuar deri në këtë moment në grupin e vogël të punës që gjithashtu është dakordsuar sikurse komisionet hetimore? E keni fjalën për reformën zgjedhore? Po, për grupin e punës që do të ketë reforma të ndryshme në fokus të saj për 84 vota. Po, kuptoj. Jo, nuk ka në i ftesë për Partinë Agrare Ambientaliste, po ne jemi të përfaqësuar atje, sepse, më thënë, ne kemi një grup parlamentar që quhet Aleanca për Ndryshim, ku një antar i këtij grupi është zoti Fatmir Mediu, i cili është antar i këtij grupi të punës. Dhe më thënë, merë pjesë të vendimare, po nuk është kjo shumë rëndësishme, rëndësishme është që ne bëjmë takime të herë pasershme, edhe tashmë unë vi nga një takim i tillë, ku konsultohemi për një platformë të përbashkët, përsa i përket edhe atyre ligjë që kërkojnë shumë cilësuar, por ç'është rëndësishme edhe për kodin zgjedhor. Pra ju përfaqësoheni nga zoti Mediu që do të jetë pjesë e këtij komisioni herë pas here, apo jo? E këtij grupi puna. Ju thash, përfaqësohemi me Mediu, po edhe vetë ne jemi, domethënë, aktiv, sepse përpara se të shkojnë atje në komision, në atë tres negociatës, po themi, sepse nuk është një komision mbi fill, natyrisht konsultohen edhe me ne dhe ne japim mendimet tona. Mendimet tona, për shembull, për sa i përket reformës zgjedhore, ne i kemi thënë publikisht, tashi mbetet për të parë nëse dhe Partia Demokratike rrit themelimin, do ketë një ndërqendrim me ne. Për sa i përket listat hapura, që besoj se ashtu do jetë, për sa i përket asaj që të zgjerohen këto zonat zgjedhore, 3, 4, apo edhe një zonë zgjedhore gjithë Shqipërinë, edhe për votimin e migrantëve. Kështu që të shohim nëse do të dakordsohemi edhe do të dalim një qendrim të bashkët. Ne kemi, si që ju e keni dëgjuar, edhe bërë edhe një platformë për bashkët nërmjet një ndërtimit një federate. Po, për para se të shkojmë të federata, zoti Duka. Mendojmë që... Në doja një koment tuaj lidhur me të zhvillime. Aktuale, është mbledhur komisioni hetimor për shëndetësinë, ndërkohë që nesër mbledhet ai përsa i përket të dhënave të sistemit TIMSS. Është mjaftueshëm kjo një fitore e vogël e opozitës e rithemelimit e juve që keni negociuar lidhur me këto çështje? Qëndrimin tim unë e kam shpreh edhe në intervista tjera publikisht, që një zgjidhje, si thua, win-win për dy palët, pavarësisht se u munduan të thonë si zoti Rama dhe majoranca që ne kemi të njëjtë qëndrim dhe nuk kemi lëshuar asgjë, dhe nga ana tjetër opozita që në ndërmjet aksionit opozitar arritën të fitojnë këto dy komisione. Këto dy komisione ishin e drejtë kushtetuese e opozitës. Nga ana tjetër edhe zoti Rama nuk është se nuk lëshoi pikërisht këto dy komisione. Por, si të thush, u gjetë një rrugë për bashkët, besoj në mjet një presion ndërkombëtar, që jeta parlamentare të kthehet normalitet, si ajo në seansa parlamentare, ashtu edhe komisionit parlamentare. Për këtë fakt, natyrisht, unë jam i kënaqur, edhe nuk është se, dhe më thënë, e që ishe një fitarë të madhë të opozitës, apo edhe humje të majorancës, po më tepër shikoj këtë anën pozitive që, përfundimisht, ne që fundimi votu nga populli për të thënë fjallën tonë, po ne jepet mundësia që nërmjet seansa parlamentare dhe komisionet parlamentare të kejë mundësine e prononcimit për projekt ligje, edhe për çështjet ndryshme që shqetësojnë popullin shqiptar. Ndërkohë nga ana tjetër, si po shkon puna e federatës së opozitës, se u nis goxha mirë në fillim me një lloj platforme që u propozua dhe palët ata ala që u bën pjesë që në kryetherës e përqafuan, por si po shkon rrugtimi i saj, a ka diçka që po zvaritet? Përderisa pjesa më e madhe e opozitës që, domethënë,
si tush, strukturon këtë lloj federate, që është rithemelimi, nuk është prehur për ato qëndrime për kodin zgjedhor, do thotë që ne megjithëse kemi bërë, domethënë kemi rënë dakord që dalim në bazë kështu si federat, pra përfaqësues partive politike të ndryshme, nuk ka efekt të dalim nëse jemi të dakordsuar në një platformë përbashkët përse për këtë reformë zgjedhore. Besoj që deri nga, domethënë fundi i këtij e kësaj jave, edhe Partia Demokratike të paktën kështu na është thënë, pra rithemelimi do ketë qëndrimet e veta përse përket reformës, pra ato pika që ne kemi thënë, votimi emigrantëve, listat hapura e tjerë, edhe nëse do jemi në të njëjtin mendje, do ishte, jo do ishte, po kemi menduar që të vazhdojmë takimet në bazë, gjë që u zvarrit faktikisht, edhe nuk është mirë sepse s'kemi kohë për të humbur, sepse nëse do jemi dakord, natyrisht do krijojmë fasë energji edhe me bazën poshtë, të opozitarëve, me shoqërinë civile e tjerë, një takim të tillë të mundshëm mund ta bëjmë ditën e martë në Durrës. Takim fakt që unë kam pronosur disa herë që do bëhet, s'është bërë, po besoj që në javën që vjen, nga marta, ne do fillojmë takimet në bazë, kështu siç jemi si federatë. Nuk është bërë sepse nuk janë krijuar rrethanat e përshtatshme apo pala e foltores ka qenë tërhequr duke u marrë me shumë çka tjetër. Apo s'keni gjetë gjuhën e dakordësimit për këto takime që po artikuloni? Sepse edhe kjo që thoni ju, edhe kjo që thoni ju që ndron, që ka pas edhe probleme tjera, si qenë komisionet e timore e tjera e tjera, dhe kjo komisioni, apo kjo të rjezë e negociatëve që unë kritë, i thoni në komisionet nuk e di, por që është më rëndësishmja, u mundohet ju them që ajo që ne në bashkona apo në ndanë, janë që ndrimet për reformën zgjedhore, për kodin zgjedhor. Nëse dakordsohemi, atëherë kemi më të lehtë të drejtohemi së bashku votuesve, qytetarëve, njerëzve në bazë. Nëse jo, atëherë secili do shkojë punën e tij, sepse kështu është politika. Nëse jo, bie edhe ideja e federatës, zoti Duka? Sigurisht, shpo të vjedhja. Pra, është testi i provës ditën e martë, le ta quajmë kështu. Nuk e di nëse më dëgjon zoti Duka, do doja një konfirmim gjithashtu ka regjia për të vazhduar këtë komunikim fluid me zotin Duka, përsa i përket jo vetëm komisioneve hetimore, por edhe federatës së opozitës që ai vet e ka pranuar që nuk ka një dakordsi finale, sikurse ai edhe vet po artikulon, dita e martë mbase do të mund të jetë shënjuese përsa i përket këtij lloj testi që kjo federatë opozitës do të duhet të kalojë si një hap i parë dhe për të nisur më pas edhe me aksionet e tjera. Zoti Duka, për të vazhduar aty ku edhe e lam, po zoti Basha, ku ndodhet në të gjithë këtë? Keni mundur të kontaktoni, t'ju kontaktoj, ftesa, të pjesë e kësaj gjës? Tash, ftesa e jonë e këtyre që dhe në morë inisiative për të organizohet e federatë, ka qenë për gjithë aktorët opozitarë, për që këtu dhe Zoti Basha. Zoti Basha, pra disa ditës, bërë një trujes, pikrish për reformën zgjedhore, ku kontaktoj edhe mund në përmjet telefonit, edhe ne qumë në kryetarën e partijës Agrarë Mitaliste, për shkak se ishim dakord, po thuj se më ta më me ato pika që edhe Zoti Basha ka prononcuar për reformën zgjedhore. Në i herë u morë kjo si një aleancë para zgjedhore, në fakt nuk që e tjilë, sepse ne një patë ftesë për diskutuar për reformën, ndërkohë që ishim dakord, së kërëm se ta refuzonim. Në momentet kur akoma nuk dim se kush do jetë kodi zgjedhor, ne po bëjmë përpjekjet maksimale, me ajsa, mundemi që të bashkojmë gjithë faktorët opozitarë. Këtu s'bëhet fjala për aleancë për zgjedhjet elektorale. Sepse zgjedhjet elektorale, për të bërë aleancë, për zgjedhjet elektorale, kushtëzohet nga kodi zgjedhor. Nëse kodi zgjedhor dihet ky që është për shembull, por me listat hapura, në mënyrë absolute, asnjë nga partitë e vogla nuk ka lëvërdit futet në listat e çdo kujt, sikur dhe ajo tjetra që mund të jetë një grupim më i madh, nuk ka lëvërdit fusin në listën e vet. Okej. Partitë e vogla. Për shkak të mishave. Zoti Duka, ja, po. Durrësi ka 14. Ka 14 kandidat, 14 deputet. Nëse ne na jepi një vend, do të thotë që luftojmë një habitat jo tonin, një
kundra 13 në listat hapura. Nëse listat jetë mbrojtura naturisht, do kënë negociatë përse kanë levërdi të dy palët. Kurse në momentet kur kodi që dronë kështu si qështë, por me listat hapura, atëherë pa dyshim që partite vogla, ne herë absolutisht, duhet dalin me listat tonë, sepse shumatorja 14 vetëve të një partije, shumë a shumë se sa një njëri që më të futët një, në një listë, së bashku me 13 cilat do luftojnë për vetën e tyre. E kuptoj. Zoti Duka, ju thatë pak sekonda më parë që keni pasur një ftesë telefonike nga Zoti Basha për tryezën që u organizua ku ju jeni përfaqësuar pra Partia Agrare Ambientaliste me nën kryetaren e saj. Ka qenë vetëm kjo ftesë për të sqaruar edhe opinioni publik apo ka pasur edhe negociata, biseda të tjera pse jo për të parë një alternativë dhe për të ndërfutur edhe Zoti Basha në këtë federatën e opozitës? Apo bisedat kanë dalur me përfaqësimin tuaj? Ne ja kemi bërë publike ftesën Zotit Basha, po duket sikur ka një ngërç në ndërmjet grupit të rrethëllimit dhe Partisë Demokratike Zyrtare. Ajo është vija ndarëse që domethënë s'ka nevojë për komente. Që unë gjykoj që nuk qëndron, sepse nuk po themi ne të bashkohen me individ veçantë, po të bashkohen me pjesën më të madhe të grupit për të bërë më thënë të mundur që ti imponomi majorancës, shoqërisë civile, ndërkombëtarëve për ndryshimin e kodit zgjedhor. Se me këtë kod zgjedhor, i cili është i padrejtë sipas me, opozita nuk ka konvenience. Do të thënë e ka që në partenës, që në tryezë, fillon në dëmë të vetë sajs. Nëse do të kalim detaje, po të them, po me prishën e koalicioneve, duke pas shumë partit vogla, dhe me thënë, në aliansë me vetën, ato të partit vogla, nëse të dalim vete, do marim votët që do shkojnë dëmë. Ndërkohë me koalicionet si që kanë qenë, atëherë shumë e votave që merë partia agrare, po themi, ndurës, nëse nuk kalon 6.000 vota apo 5.500, to kalon në favor të opozitës. Nëse kalon bi 6.000, ato që kalon bi 6.000, kalon në favor të opozitës, me 6.000, nxjerrë një deputet. Këto dhe koalicionës u prishën për shkak të daljes nga parlamenti edhe ndërtimit të një kodit zgjedhor si pas intereseve të veta normale. Tashmë në kushtet e krijuaja ne duhet luftojmë pa tjetër që të ribëjmë koalicionet, ose nëse nuk kanë fuqi, zdo kemi, atëherë dhe jemi detyruar të kushtuzohemi për të hyrë zgjedhje në bazë të kodit të ri zgjedhor që do jetë. Okay, Zoti Duka, duket se foltorja është një vije kuqe për Zotin Basha, por a do të thotë kjo gjithashtu që Zoti Basha nuk, megjithëse është le të themi me derën e hapur kundrejt federatës së opozitës, sikurse ju e keni artikuluar, ka një ftesë të hapur për çdo aleat, nuk do të mund të jetë pjesë e këtij takimit që mund të zhvillohet ditën e martë me foltorat, me sjush të foltorës. Po, si pas gjasave, kështu do jetë. Sepse duket që Basha, dhe më thënë, ka bërë takime më vete, më aqë sa ka mund të mbledhë rreth vetës. Por një farë mënyrë, një farë, si thush, gjithsesi një farë rezultati pozitiv është. Nëse edhe rithemelimi ka atë njëta teza, pra me listat hapura, me zbadhim të zonave zgjedhore, me votimin e emigrantëve, dhe ne dalim me këtë platformë, atëherë fund-fundit gjithsesi aksion opozitar në një farë mënyrë ka një farë koherence. Edhe mund të kemi një farë rezultati. Natyrisht do ishte shumë më mirë që të ishit gjithë bashkë, por këto janë koncepte të cilat nuk mund t'i thyj asun, as Fatmir Mediu, as një nga organizatorët e kësaj federate. Pra, është një kusht i foltorës ky që të mos jetë Zoti Basha të marrë? Dy grupime. Apo jo? Jo, nuk ka asnjë lloj kushti. Ne që organizojmë këtë punë, s'kemi vënë kusht. Natyrisht, ato që ti kërkoj gjë që të shprehem unë, kur nuk e kam thënë. Jo, për të kuptuar. Nëse shprehet Basha dhe grupi i themelimit, për këtë lloj konflikti, po ju e keni ju, ato janë shprehë vetë. Unë, sinqerisht, them që do jetë shumë mirë, sepse qëllimi final janë betejat elektorale, zgjedhjet. Por, gjithsesi, rrugës, natyrisht ka betejë, po themi, që cilat të çojnë drejt saj, drejt fitores. Një ndërto është kjo, ndryshimi i kodit zgjedhor. Nuk themu se zgjedhet fitore vetëm kodi zgjedhor, se ka shumë faktor tjerë. Por nëse dakordsohemi dhe arrim një farë rezultati, kjo do ishte në dobi të gjithë harkut opozitar. Përfshi këtu, jo vetëm Zotin Basha, sepse ka edhe parti tjera të vogla, të cilët nuk kanë ofru këtij lloj grupimi, kësaj federate, po themi ne, siç është Zoti Shehi, Nismathuri e tjerë. Po gjithsesi edhe ato janë përvolcu për të njëjtët
teza përsa e përket kodit zgjedhor. Ok, do doja edhe një koment tuaj në fundit, duke qenë një person që i thoni gjërat ashtu sikur se i mendoni dhe koherent me ato që keni deklaruar. Një prilli shpesh në qarqet politike dhe jo vetëm, ka një lloj signifikimi përsa i përket aksionit politik dhe veprimeve dhe fjalëve shpesh herë më së shumti që ka deklaruar Zoti Basha, kundër të tjera kishte thënë që fundi i marsit do të mund të gjente Partinë Demokratike zyrtare me kandidatët e saj për zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe ndërkohë një ditë më parë ai e shtyu këtë afat. Do duhet që opozita që përfaqëson ai grupi më i vogël Zoti Basha të jetë më koherente me ato që deklaron dhe nga ana tjetër të ketë një aksion të vërtet opozitar. Și për këtë duhet përgjigjë Zoti Basha. Gjithsesi, e rëndësishme është që atë që më do të them më parë, ne nuk kemi asnjë shans të fillojmë selektimin e kandidaturave sot, pa ditë se kush do jetë, si do jetë rregullt e lojës, kush do jetë gjyqtari. Siç u thash, nëse do jenë lista të mbyllura, është tjetër gjë. Je i detyruar me hyrje koalicion me grupime të mëdha. Nëse janë lista të hapura, është tjetër gjë. Je i detyruar të fusësh 140 kandidatë. Po mirë, fakti që Zoti Basha i ka shpallur kriteret. I ka shpallur dje kriteret në për degët e Partisë Demokratike për të filluar zgjedhjen e kandidatëve. Do të thotë që ai është veçma, se ka të përfunduar këtë punë. Ai do dali vetëm, a bravo. Ai do dali vetëm, do të thonë pavarësisht se kush janë kushtet e kodit zgjedhor, ai do dali vetëm si të jetë lista mbyllura, si të jetë hapura. Ndërkohë që ne kemi thënë themi dhe do të themi gjithmonë që kjo varet gjithmonë nga kodi zgjedhor. Unë s'kam deklaruar ndonjëherë që do dal vetëm nëse listat janë të mbyllura. Se këtu s'ka ne gjë për të mëshef. E kuptoj. Problemi është që se partia gram të listën, Durrës merr 8.000 vota, po jo ta kuptoj deri në fund. Merr 8.000 vota me listat mbyllura, hikin dëm. Kështu që i bën dëm edhe këtij grupimi të madh. Që quhet rithemelimi. Kështu janë detyruar dy palët për interes për bashkët, reciprok, të fusin një nga kandidatët tanë në atë listën e mbyllur fituese. E kuptoj. Kurse po që e hapur, unë nuk mund garoj me 13 vetë rithemelimit, do garoj me 14 mijë, ta kuptoj. Okej. Okay. Mirë, Zoti Duket, falenderoj shumë. Nuk është shprehem gabim të mi, da ka fjalën partisë së agrarit dhe listës. Falenderoj. Falenderoj.